Drejtorisha e drejtorisë së arsimit në komunën e Prizrenit, Luljeta Veselaj Gutaj, sot duke folur për gjendjen e arsim në këtë komunë, tha se gjendja është stabile dhe në mëngjes, kur i ka marrë informacionet se mosimdhënës dhe staf përcjellës si staf teknik e kuzhinjer, gjithse janë 32 të infektuar dhe procesin në të gjitha shkollat po vazhdon pa ndonjë problem të theksuar. Komunën e Prizrenit në të gjitha shkollat është duke mbajtur mësim me prani fizike, po bëjmë përpjekje maksimale për të mbajtur mësimin e rregullt, kemi mësimdhënës të cilët kanë simptoma dhe kanë dalë të infektuar, janë rreth 32, nga raportet e task force deri në mëngjesin e sotëm dhe kemi një numër të nxënësve, por nuk është aq i lartë që janë të infektuar. Gjendja shëndetësore e tyre është e mirë. E kemi përcjell dhe jemi duke e përcjell. Kemi dy ndems teknik që janë të infektuar dhe është një ndems kuzhiniere infektuar në qirë dhe 19 marsi. Jemi në kontakt çdo ditë me task force-at e shkollave dhe po bëjmë përpjekje maksimale që procesi të jetë me prani fizike dhe i rregullt. Kemi disa klasa aty ku ka mësimdhënës me infektime dhe nxënës me infektime të cilat kanë kalu online, po për një kohë caktuar ata do t'i kthehen prapë pranisë fizike. Mësimdhënësit 10 ditë, mbaret nga rekomandimet e mjekut, po 10 ditë është standardi dhe në bazë të udhëzuesit që duhet të vetë izolohen dhe të marrin mësim me online ose dhe të bëjnë zavendësime me mësimdhënësit e tjerë. Kujdesi parsor do të shtohet për nxënës dhe mësimdhënës për t'ju përmbajtur të gjitha masave të nevojshme.